Një vendim strategjik e ka cilësuar presidenti Meta hapjen e negociatave të antarësimit mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian, duke përshëndetur atë. Edhe pse i ditë shumë e vonuar, përsërisht është e shkëlqyer për Shqipërinë, duke hedhur një hap të ri përpara në rrugën tonë evropiane. Ky është një gur kilometrik i vendosur bashkërisht nga shqiptarët dhe miqtë tanë evropian. E sotmja është një ditë e shkëlqyer edhe për rajonin tonë. Sepse tregon që vazhdon të gëzoj për krajen dhe mbështetjen evropiane. Presidenti ftoi të gjithë të qëndrojnë me këmbë në tokë, pavarësisht gëzimit, për të ballafaquar me realitetin. E vërteta është se kemi humbur shumë kohë. Dokumenti i miratuar nga Bashkimi Evropian është pasqyra e plot që na zbulon edhe të gjitha të metat, luhatjet, çorientimet dhe punët e pabëra apo të bëra keq. Korniza negociuese i përmban edhe kushtet e Bundestagut, edhe shqetësimet e Hollandës, edhe vërejtjet e Francës, edhe të gjitha ato shqetësime të shprehura në rezolutën e fundit të Parlamentit Evropian. Procesi negociatave shumë i gjatë dhe do të kërkoj vite punë, por Meta beson se shqiptarët e kanë në dorë vetë sa do të zgjasë pritja deri në antarësimin e plot në BE. U bë gjithashtu thirrje të gjithë institucioneve pa përjashtim që të reflektojnë pavonesë ndaj detyrave urgjente që kërkon ky proces. Është në dorën tonë dhe vetëm në dorën tonë që deri në antarësimin e plot të kalojnë 5 apo 30 vite të tjera. Mirënjohje shprehu dhe për miqtë evropian, të cilët tha se tashmë e kemi akoma më pranë.